Përshëndetje njësia dy. Shumë falemderit për pjesëmarrjen tuaj. Një falenderim akoma dhe me i thellë shkon për ata që na ndjekin me mendje dhe zemër, janë këtu me ne së bashku. Unë aktualisht jam maturant dhe votues për herë të parë. Si vjet e kam zgjedhur numrin 12 Partinë Socialiste të Shqipërisë me kryeministër Edi Ramën. Për vazhdimsinë e punëve të nisura, ftoj përpara jush mikeshën Lidhja Sula. Përshëndetje njësia aty. Jam shumë e lumtur që jam këtu sot. Ndërmjet këtyre fytyrave kaq pozitive dhe kaq shpresdhënëse, unë jam maturante në gjimnazin Asim Vokshi. Dhe si votuese për herë të parë kam zgjedhur Partinë Socialiste. Kjo bindje politike nuk ka ardhur vetëm nga familja ime, nga shoqëria ime dhe nga të afërmit e mi, por dhe nga unë personalisht jam angazhuar me Forumin Rinor Eurosocialist dhe kam kuptuar që Partia Socialiste ka në fokus rinin. Dhe si një ere e Tiranës, unë zgjedh të votoj Partinë Socialiste, numrin 12 Edi Rama. Faleminderit. Kam kënaqësinë të ftoj deputetin e zonës, zotin Arben Pllumbi. Por të dyshi, të tregojmë mbështetjen tonë për Partinë Socialiste, për numrin 12, për kryeministrin tonë Edi Rama. Është kënaqësi e veçantë kur ndodhesh në një shesh si ky të mbushur plot entuziazëm. Por është akoma më kënaqësi kur shikon që shumica janë të rinj, votues për herë të parë. Në këto dy muaj, takime intensive në çdo cep të njësisë, me shtresa të ndryshme, me mosha të ndryshme, unë kam pasur mundësinë të takoj shumë nga ju dhe më keni demonstruar. Ju të rinj, ju që votoni për herë të parë, më keni demonstruar siç e bët dhe mbrëm ke takimi që patëm ke shkolla Kosova, që mbështesni Partinë Socialiste, që ju do të votoni në shumicë, jo vetëm ju, po gjithë të rinjtë e njësisë dy, për numrin 12, për Partinë Socialiste, për kryeministrin tonë Edi Rama. Kur po vinim këtu, nga gjithë ky entuziazëm u kujtua një moment, shi shumë viteve përpara, kur patëm një takim me kryeministrin për një çështje pune, dhe në daljet e takimi thash, si ja bën, ku e gjen gjithë të energji që nuk lodhesh? Tha, është besimi. Është besimi që na japin qytetarët. Është energjia e tyre. Janë sytë e tyre që nuk na lënë të mbyllen tanët. Për ta lodhemi dhe punojmë. Prandaj ju falenderoj shumë për gjithë të besim që po na jepni. Për besimin që do na jepni 25 prill, për të vazhduar në rrugën tonë të transformimit, për të vazhduar në rrugën tonë të reformave, për të vazhduar për të mbyllur proceset e mëdha të rindërtimit dhe të pasojave të tërmetit dhe për të dalë nga tuneli që sot i shohim dritën e pandemisë dhe të vaksinimit. Faleminderit kryeministër për të gjithë impenjimin tuaj personal në të dyja këto elemente shumë të rëndësishme dhe betejë shumë të rëndësishme në cilat jemi ndeshur. Votuesit për herë të parë, sikur se të gjithë ne do ta mbajnë mend këtë ditë. E kujtojmë të tërë atë ditë kur kemi hedhur votën për herë të parë, sepse na ka ndarë adoleshencën tonë politike, na ka dhënë mundësinë që të vendosim vetë për të ardhmen tonë. Por ju të rinj që votoni për herë të parë në 25 prill, juve do ta mbani mend ndryshe nga të gjithë tjerët. Sepse 25 prilli nuk është thjesht një datë kur votohet për një forcë politike. Nuk është thjesht një datë që për garën e radhës kush do të fitojë. 25 prilli është një moment historik ku ju me votën tuaj do të vendosni për të ardhmen tuaj. Do të vendosni nëse do të vazhdoni të studioni në universitete të akredituara apo do të ktheheni universiteteve kioska. Ku ju me votën tuaj do të vendosni nëse doni të çoni në shkollat e larta më të mirë ndër ju. Ata që kanë mbështetur dijen tek puna, tek libri, tek përpjekjet, apo ata që kanë miq dhe shok. Ju do të votoni për të ardhmen tuaj që rinia të vazhdoj të ketë edukim profesional të aftë për tregun e punës. Që ne të vazhdojmë të ulim pa punësin edhe në brezin tuaj, nën atë që kemi sot, edhe pse kemi bërë shumë në këtë aspekt. Jo shumë larkë që këtu, por i ndërtohet një objekt. Një objekt që është në teritorin e një siston, por që nuk nga përket vetëm ne. Ish piramida, e cila do të jetë
një vënd i dijes dhe kulturës për edukimin e brezit të ri, me ide të reja, me teknologjin, me kodifikimin, me start-upe, duke treguar dhe njëherë vizionin e sakt dhe të drejtë të kësaj qeverie për t'ju drejtuar në fushat ku nesër tregu i punës ju pranoj lehtësisht. Kryeministër, unë ndoqja takimin tuaj në Tropoj dhe më erdhi shumë mirë që miku joni vjetër Petriti nuk e udhëzonte kollaj mikrofonin. Do doja dhe unë t'ju bëja një dy kërkesa. Do doja që për 4 vjeçarin tjetër ju të krijonit mundësinë dhe të fillonit ndërtimin e kampusit të ri universitar. Për këtë të ri, për këtë brez të ri, i cili sigurisht është në territorin e njësisë tonë, po nuk i përket vetëm ti, i përket gjithë qytetit Tiranës, i përket gjithë Shqipërisë, dhe që do sjellë një transformim për të gjitha zonat rreth e rrotull social-ekonomik që janë pjesë e njësisë tonë. Dhe do t'ju lutesha që në këtë 4 vjeçar të në ndërtoni teatrin e ri kombëtar, si pjesë e zinxhirit të perlave që ne kemi në njësinë tonë, duke filluar nga parku i liçenit, nga stadiumi arena kombëtare, ke teatri operës dhe baletit, dhe ke ky vend këtu, pazari i ri, transformimi i cilit ka sjell jo vetëm një mënyrë tjetër të të bërit biznes, po ka rritur shumë dhe vlerën e të gjitha pronave këtu. Ju falenderoj të gjithë dhe besoj që nuk do të mungojmë mbështetje në 12 prill për Partinë Socialiste për numrin 12 për kryeministrin tonë. Dëshiroj të ftoj një djalë, një djalë që u rrit shapkën rrugicave dhe rrugëve të njësisë tonë, kryetarin tonë bashkisë Erjon Velie. Përshëndetje njësia jo, njësia numër 2. Përshëndetje gjitha atyre që vinë nga Tepo Ujit, nga Sauku, nga Mjalt Grameno, Liceu, Shkolla Baletit, Sanatoriumi, dashuria familje sonë të madhe, familje sonë të mrekullushme. Unë jam rritur në njësinë tonë, në njësinë numër 2. Jam rritur në këtë familje me shumë dashuri në ato vite ku Depo Ujit quaj periferi dhe sot quhet afër qendrës Tiranës. Kam kujtime të mrekullueshme, akoma i kam gjunjtë nxira nga fusha e zezë ke shkolla Mjalt Grameno. Mbaj mend edhe këtë shenjë që kam këtu nga çerdhja, çerdhja numër 54. Pastaj kopshti 18, pastaj shkolla Kosova, pastaj kalova ke 20 vjetori, pastaj ke Sami Frashi dhe nuk ka kënaqësi më të madhe se të kujtoj gjithë jetën time, të kujtoj gjithë to stacione dhe të ndihem krenar që me Edi Ramën, edhe ke Çerdhja, dhe te Kopshi, dhe ke Mjalt Grameno, dhe te Kosova, dhe ke Samiu, dhe ke 20 vjetori, dhe kudo ka vendor Partia Socialiste, ne i kemi bërë gjërat më mirë, i kemi bërë gjërat më bukur. Kam një kënaqësi të veçantë se arqivike pazari, e tash që po vija me Edin, e prezentova me shokët e mi, ata që shisin në muke tezgat, ku unë shisja fiqë. E di që kundërshtarët ma përmëndin se duan që të në kompleksojnë. E ju them gjithë ditën dhe gjithë natën, më mirë me shqit fiqë se me shqit predha. Më mirë me shqit fiqë se me shqit men. Më mirë me shqit fiqë se sa me shqit dokra. Sepse 99% e komunitetit njësisë 2 është bërë vetë duke i thënë po çdo pune, çdo sakrifice, çdo mundimi për të ecur përpara me dinjitet, pa shkelur njëri, pa vrarë njëri, pa fyer njëri. Jam 100 herë më krenar për mënyrën se si jemi rrit në Floro, ke lagja jon, se sa për mënyrën se si është rrit Zeni, se ne dy nuk kemi hedh njëri në erë. Ne dy nuk kemi vrarë njëri, ne dy nuk kemi shit predha, ne dy me lekët e predhave nuk kemi bërë portale që pastaj të sulmojmë çdo punë të mirë. Ne jemi çuna dhe gocat e njësisë 2 që jemi rrit vet, ja kemi dal vet. Ku është diferenca mes Edit dhe atyre, mes nesh dhe atyre? Ata përdit me gur, përdit me gur, përdit me gur. Ne kemi marrë gurët dhe me ato gurë ndërtuam kalan e re tek njësia numër 2. Ku është diferenca mes Edit dhe atyre, nesh dhe atyre? Ata përdit me balt, përdit me balt, përdit me balt. Ne kemi marrë baltën e tyre dhe kemi bërë këto tullat e vogla qeramikës dhe gjithë punimet e qeramikës me balt. Ata përdit me zift, përdit me zift, përdit me zift. Ne kemi marrë ziftin e tyre dhe kemi bërë asfalt në gjithë rrugët e njësisë.
Dhe kjo është diferenca. Ne, me gurët, baltën dhe ziftin e tyre, e kemi kthyer në mundësi për më shumë hapësira si kjo. Për më shumë hapësira si shkolla Kosova, për më shumë hapësira si liceu, për më shumë hapësira si shkolla baletit, për më shumë hapësira si piramida, për më shumë kantiere si ai që sapo filloi sot, që është tek akademia ku filloi dhe salla e tyre koncerteve. Kjo është diferenca. Ne e marrim fatkeqësinë dhe e kthejmë në mundësi. Ne e marrim baltën e kthejmë qeramik, e marrim gurin e kthejmë kala, e marrim ziftin e kthejmë në asfalt për t'i dhënë dinjitet çdo qytetari që jeton në njësinë tonë. Miqtë e mi, nuk dua t'ju flas për datën 25. Si jam i sigur që do flasi dhe Edi shumë sa e rëndësishme është data 25. Po dua që të gjithë imagjinojmë pak datën 26. Të hënën, pas fitore son. Të hënën, pas fitore son. Imagjinoni, të hënën, nuk do ketë më xhirim e gomash. Do jetë një ditë e mirë për Shqipërinë. Të hënën, nuk do ketë më tym marmite. Të hënën, nuk do ketë më blokim rrugësh nga ata që hipin mbi makina dhe ju shkon karvani 3-4 milion euro. Të hënën, nuk do ketë më kërcënime për prerit duash. Të hënën, do të ketë ndoshta një fest të vogël nga ne që fitojmë, por të hënën fillon jeta normale. Të hënën vazhdon vaksinimi normalisht. Të hënën vazhdon puna ke piramida normalisht. Të hënën vazhdon puna ke akademia normalisht. Të hënën hapet sezoni turistik, i kthehemi jetës normale. Të hënën Shqipëria kthehet në normalitet që na ka munguar kaq shumë këto dy vite, por që të vi e hëna normale, e hëna e punës, e hëna e vaksinës, e hëna sezoni turistik, do duhet që të fitojmë të dielën me Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. Ka shumë njerëz që më thonë, po ti s'po kandidon vetë, pse e ke marrë me kaq shumë yryq këtë punë? Pse e përdit në këtë fushatë, kur ti s'po kandidon? Përgjigja për ta është, unë dhe Edi Rama jemi një familje. Unë dhe Flori jemi një familje. Unë dhe Narja jemi një familje. Unë dhe Sona jemi një familje. Unë dhe Beni jemi një familje. Unë dhe Andi jemi një familje. Ne jemi të gjithë një familje dhe në familje. Një për gjithë dhe të gjithë për një. Ndaj. Ju kujtoj vetëm diçka. Sot, në qytetin e Tiranës, ne kemi 100 kantiere të hapura. Dhe sot fati i qytetit tonë, fati bashkisë tonë, fati këtyre 100 kantiereve, fati i piramides, fati i akademisë, fati i shkollave të reja që po bëjmë, fati Sami Frashit të afër, lidhet në këto 100 kantiere me fatin e 100 orëve që na kanë ngelur deri të dielën. 100 orë për 100 punë. Jam e fundit batut. Për herë të parë jam ndier shumë mirë dhe për opozitën. Pash spotin e lulit, tek sheshi Skënderbej, me karuselin, dhe me atë sheshin që e lan kartodrom, dhe që me sa duket në pamundësi s'kan gjetur dot asnjë kontrast tjetër, asnjë sfond tjetër. Edhe unë ndjeva krenar, thash, edhe lulit duhet ndihet mirë, që dhe spotit i dalin më të mira, ke sheshi jon. E pash, ku erdi ke pazar i ri, edhe kalonte në për dyqane dhe thoshte do ta bëjmë taksën 0.5%. I thoshin ata, e kemi zero, ka bërë Edi Rama zero deri në 2029. Edhe ai dukej civil kur rrethoi nga bukuria e pazarit të ri, sesa nga ato gomat që xhiroshin. Ndaj miqtë e mi, të hënën do jetë një ditë normale edhe për opozitën. Do kenë mundësi të shijojnë gjithë bukuritë që ka bërë Edi Rama dhe Partia Socialiste ku ka vënë dorë. Ndaj dua të shikoj të gjithë duart lartë, të gjithë në këmbë, për 100 orë sprint, për 100 kantiere, për Edi Ramën tonë dhe Partinë Socialiste. Ishte një nga dera banjos që vërtiti Ramaik. Ramaik është britma e kapslëkut.
kush është kaps, bërtasi, ramajt. Edhe mund të ketë një qëshirim të përkoshëm. Mirë, për që atë i thush tyre, del në banjo atë i ramajtë. Edhe unë për imaginoja... Të ndori kokën aty, për imagino pjesën poshtë, si ishte. Edhe aty e kam ramajtë. Ramajtë. O, zëtë, oh, mirë. Shumë falim deri, po, po, po. Jo se, duke pas mena të, në shova dhe unë një, oh. Shumë falim deri gjithë, edhe... Beni tha që... Kërë në takuar një herë, më ka bërë pytjen, në fakt, më ka bërë disa herë pytjen. Si që ma bende shumë tjere, po si nuk lodhesh o Buridheut. Në fakt lodhem. Si nuk lodhem, lodhem. Por, kush nuk lodhet? Ja. Ja. Zbriti poshtë Dorian Dejtën. E kishtë të zëri më të qliruar. A? E pa, aty do këthejet prapë, s'ka problem. Me 25 prill, aty e ke prapë. Po thosha që kush nuk lodhet kur punon edhe kur ka barë të madhe për të mbajtur, jo edhe për veten, po edhe për tjerët. Unë nuk besoj se ka ndo një prindë që nuk lodhet. Nuk besoj se ka ndo një grua, pashorte nën që nuk lodhet. Por unë nuk besoj, po ashtu se ka ndo një prind, ndo një nën, ndo një babë që të nesërmen, nuk ngrihet përsëri herët në mëngjes për të vazhduar përsëri të punoj pa u lodhur, derisa në fund të ditës gjatë ndihet përsëri lodhur dhe përsëri e përsëri e përsëri bën të njëjtën gjë. Dhe ne këtu, sot, natyrisht që kemi shumë arsye për t'i thëmë vetës, hajde, ulemi edhe bëjmë mohabet. Hajde, ulemi edhe le ta lëmë këtë punë se u lodhëm. Hajde, ulemi se në fund fundit shumë kemi bërë, shumë jemi lodhur dhe e meritojmë që bëjmë pushim. Por, siç prindrit në një familje nuk mund ta bëjnë kur këtë, as ne nuk kemi të drejtë që të flasim me gjuhën e lodhjes, që të flasim me gjuhën e paknajsis, që të flasim me gjuhën e mërzis, gjitha këto i kemi. Gjitha këto i kemi. Unë jam i paknajgjur. Kush nuk është i paknajgjur, nuk ka asë një shans që të gjej motive për të vazhduar për para dhe në këtë moment ndahen edhe njerëzit. Në këtë moment ndahen edhe karakteret. Mes atyre që janë të paknajgjur dhe prandaj vazhdojnë me këmëngullje për para dhe mes atyre që janë paknashur edhe ulen. Mes atyre që janë paknashur për lartësin që kanë arritur dhe duan me çdo kusht të arrinë majën që i kanë vënë objektiv vetes dhe atyre që arrinë deri në lartësi edhe pastaj dëgjojnë këmbët që u thonë u lodhëm, dëgjojnë zemrën që i thot, po plasë, dëgjojnë mëndin që i thot, orë gjej i rrugë të shkurëtër. Bol, po si mund të themi ne bol, kur maja, ku Shqipëria duhet në gjithet me pa tjetër, është misioni ynë. Si mund të themi ne bol, kur
sot, më shumë se asnjëherë tjetër, vjet në provë karakteri ynë. Si mund të themi në bollë kur jemi duke vazhduar një luftë të egër në dy fronte për t'i fshirë të gjitha gjurmët e një tërmeti që do kishte gjynëzuar një elefant, por ne nuk na gjynëzoi, dhe për dalë nga tuneli një pandemie që gjynëzoi gjithë botën. Por ama prej ku ne, shqiptarët, ne Shqipëria që nuk jemi as ndër të pasurit, as ndër më të zhvilluarit, as ndër më të mëdhenjt e këtij kontinenti, sot jemi atje, jemi në fashën e parë bashkë me të tjerë që janë shumë më të mëdhenjë se ne për ritmin e vaksinimit dhe për shpejtësinë e daljes nga tuneli pandemisë. Si mund të themi ne boll? Si mund të dëgjojmë ne atë zërin e brendshëm që gjithmonë e shoqëron njeriu, gjithmonë e shoqëron çdo komunitet, gjithmonë e shoqëron çdo shoqëri, çdo komb, në momente kur testohet karakteri, në momente kur sprovohet vendosmëria, në momente kur sfidohet kurajoja dhe durimi? E kemi bërë ne, shqiptarët, e kemi bërë jo një herë, e kemi bërë disa herë në historinë tonë, mëkatin e dëgjimit të këtij zëri të brendshëm që vjen përpara nesh përmes korrierësh që kanë trajta të ndryshme, në kohë të ndryshme, me emra të ndryshëm, për arsye të ndryshme, po që të gjithë na ftojnë të bëjmë të njëjtën gjë, të gjejmë një rrugë të shkurtër, të shmangemi sfidës vështirë, të mos vazhdojmë ngjitjen, por të fillojmë rëshqitjen, të mos e shohim sfidën tonë në sy, por të bëjmë hile, të bëjmë skuthin. Kështu ka ndodhur, kështu ka ndodhur momentet kur kjo shoqëri, kjo bashkësi shqiptare është sfiduar nga provat forta, dhe në moment të caktuar është dorëzuar duke ja lënë fatin në dorë këtyre lloj kurierëve. Një kurier i tillë ishte Haxhi Xhamili. Haxhi Xhamili gjeti shqiptarët në një moment kur ata ishin të mërzitur, ata ishin të çoroditur, ata ishin të lodhur. Ata donin me patjetër një udhëheqës, doni me patjetër një drejtim, edhe i mori i qoj mbas bej hajt, hajde që unë amblidhuni ti bim knej, se di unë i rrugë të shkurtër, që do në nëzjeri aty ku jeta është fush me lule. Dhe ajo që ndodhi ishte katastrofike. Kështu ndodhi edhe në momentet tjera dhe kështu dhe në momentet për para Haxhi Xhamilit. Qa ishte Rapush Xhaferi? Një tjetër kurier që foli me shqiptarët për mes njëtit zë, zërit që nafton të marim let, zërit që nafton të bjem shkurt, zërit që nafton të nështrojmë i ati cinizmit që e shojmë dhe dëgjojmë çdo ditë në të gjitha kanalet, portalet, pasqyrat, ku gati sa s'na e thonë troç, nuk bëhet ky vend, nuk bëhet ky vend, nuk bëhet ky vend, kështu që o mete për vete, të kapim që të kapim. Dhe Rapush Xhaferi, me autokolona makinash, që të gjironin goma, brithë të gjithë Shqiprin, e pristin me valë, e pristin me këngë, se ju dha lirin, ju tha burrave, hej, po u lodhë të burra, për qaj lodhën, mërë, Shkoni mërë në kafe, shkoni më birari, se më keni mu, më jep një, unë ju jep dy, unë ju jep katër, unë ju jep tet, lujtën menç burrat, u të merun gratës, për kuptoshin o qa bot, shit bakti, shit shpi,
Qoj, karapushit gjitha. Gratë e shkreta, e ndjeni që këtu ka i gjokës shkose, s'ka mundësi. Ore burë, ore me gjithë men, po qa fletë më ka marru kjo punë, ka marru kjo mua betë, dhe hop, gjitha, tje ke biraria, futja muhabetit, sport, politik, edhe jep një, merë dy, jep një, merë dy, gratë të i lutë zotit, ishala o zotë, erdi kjo ditë, po ishte Saliu, që e kishte beku, rapushin, suden, vebiun, i thoshe shqiptarve, futin i lekët, janë bankat që soli demokracia, janë paret pastra, futin i lekët, jep një, merë dy, ku erdi që u mush, kuba e budalikut, dori sudja, diku knejk në pëngjere, marë hëlloja tha, sudja shkret, marë hëlloja tha, edhe ato dy të funit që kungeci loja, dy gishta mësy, u qërru gjithë Shqipnia. U qërru gjithë Shqipnia. Edhe u bon shqiptarë si pula qore që hudheshin për pjetë, të rrëthuar nga zjarri që e ndezën vetë. Sa vite u deshën? Sa vite u deshën? Tani do thoni ju, po që pun kemi, që li jo ju, se ju se thoni, po ka tjerë që e thoni, që po më të gjojnë, po që li dhe ka kjo, po pse që kujtoni ju, se kush është Luli? Luli është korieri radhës, që për cjellë po atë zë, që vjen nga fellë, brënda nesh, që gjithë historinë tonë nga ka penguar ne, si shqiptarë, që të ngjitemi në majën, ku nga ka parë Zoti, kur ka bërë Shqiprinë. Shikoni rreth rrotull. Një vend kaq i vogël që i ka të gjitha. I ka të gjitha. Një vend kaq i vogël që preket nga dy dete njëri më i bukur se tjetri. Një vend kaq i vogël që ka maja dhe maleve me të borë gjatë gjithë vitit dhe ka brigjet fantastike, jo vetëm të deteve, po të aq shumë lumejve që përshkrojnë trupin e tij. Brënda cilit janë plaja e kodrinat pa fund me pyjet mrekullushme, me lichenet pa numërta. Unë mendoj që Zoti Shqiprinë ka bërë ditë në djelë kur ka qënë pushim. Ska pas shumë pun të tjera dhe ka thënë, po e bëj për Telhakët vend. Dhe çare ka penguar Shqiprinë që tjetë sotë? Në majën, ku shqiptarët mund ngjiten duke shfrytzuar për njëri tjetrin dhe me njëri tjetrin, dhe natyrisht për të mirën e tyre, të familjes tyre, gjithë këtë pasuri që ja ka dhënë Zoti. Dora e mbrapsht e robit, që është vënë lëvizje, sepse vetë ne kemi rënë prej ati zërit që na thot, po mos më burë se është më e letë kjo punë, po mos një njërës se kjo punë është kolaj fare, ju mi jep një votën dhe unë ja u bëj jetën fush me lule. Luli është rapushi me një pamje tjetër që nuk vjen si shpëtimtari vetëm, por me të njëjtën autokolon me një ndryshim. Autokolona rapushit kishte makinat vjetra. Autokolona e Lulit kushton 4-5 milion euro. Dhe ju e dini se ne na e kanë thënë patronazhistët, se patronazhistët nuk i shpëton asgjë. Ju e dini kush është brenda atyre makinave. Me xhamat zi që çojnë dhëndrin rrugëve të Shqipërisë. Brënda atyre makinave janë ata që me zi presi 25 pridhin për të hapur bingot. Me emër dhe me mbi emër. Ja u ka premtuar. Bingot nga e para. Pse? Po jeta është e kollajshme me vllai, nuk është pse duhet rrimne, pse duhet rrimne të lojmë, se Luli në fakt jetën e ka pas fjoll.
s'ka bëj punë deri më sot, edhe vetëm është ngjit. Është ngjit si ajo kukulla që e majnë me të mira. Kemi pak alamojnë që se ku i vejnë kuklat, të kokër kërvatit, nuk i lejnë në rrugve. E kanë vëti. E Gjedi Saliu, kuklën që t'ja unëzirë i shqiptarë për para, t'i thotë, partia e re demokratike. Cile partia e re demokratike? Po mirë Saliu, po u bashku dhe kryshku tjetër, i liri, janë dy, e kur disit kuklën, si mbas rastit e dëshirës, edhe Luli i herbohet Batman, që thot do kërcej tek çatia e kryeministrisë do ta marrim pas zgjedhje, sepse populli e ka vendosur. Edhe i mblidhen gjitha Spider-Manat që turren nëpër mure, edhe që lën pas ndotjen e gjithë, jo mureve, po të imazhit të Shqipërisë. Dhe po ky Batman bëhet Barbie me flok zeza. Bëhet Barbie, edhe shkon kudo, edhe ju këndon ninullat e jetës re që do vi, mjafton që ju t'ja jep një të shkret vot. Amën, thot, vetëm këtë m'jep, thot, se pastaj i di unë të gjitha. I di unë të gjitha. Ja kjo goca për shumë. Është në dëpreva ku po thosha e kjo goca, sepse doja... Ore, unë nuk hiki, kujtës mos bish ti. Se nuk jam let bish për Lulin, e kupto. Kujtës.
Kujdes. Kujdes se patronazhistët shikojnë. Kujdes. Ah. Ai fu të bëna tani. Fu të bëna. Bravo. Ja, e bëni detyrën. E bëni detyrën, se këta këtë kanë, rama ikë dhe ikin vetë. E doja të numëroja, rast pas rasti, viktimat potenciale të këti zërit, që të thot, jeta është shumë e bukur, mjafton ti të mjapësh votën. Por, s'po e bëjt gjithë zinxhirin, po ndalem tek gjithë tregtarët e pazarit të ri këtu dhe tek gjithë tregtarët e Shqipërisë, se nuk diskutohet këtu ka të majtë, këtu ka djathë, me gjithë se kjo fjala e djathë, është si djathi. Po, pavarësisht. Tani, këta të gjithë këtu e kanë taksën zero, e kanë sot. Sot. Edhe të vëshën e kanë zero. Ta shimë thoni mu, qa tregtari është? Se tregtari dhe me thonë të bësh llogari. Apo jo, tregtari dhe me thonë që ku të kapësh në i klient pa menje që t'ja shtosh në jo, jo që ti të bësh llogarin, edhe llogaria dali që ti, taksën e këtë zero, të vëshën e këtë zero, votën ja jep lullit, që ta bëj, a i thot, 0.5. Po pse 0.5 për shembull, dhe jere që sësh 0.5? Se lulli është i lloj dardhe që bishtin e ka mrapa, edhe ka dy bishta mrapa, s'ka një. Dy gishta, një dardh, dy bishta. Se dardhën e lullit e ka provu Tirana. Ju kujtohet apo jo? Naret, kujtohet kur shkoj të ke fura bukës atje ke rrugë Elbasanit? I thoshte atij furxhiut, më shif në sy, më shif në sy. Se ja, unë kam ardhur këtu të të shikoj në sy dhe unë do vi prap. Unë do vi prap. Ne dha ulim të shfirën e bukës. I thoshte furxhiut, ai ishte bukë. Po ti do fitosh më shumë. Si do fitohet në më shumë ai duke ulë këtë çmimin e bukës, kandidat për kryetar bashkie, dilte me bukë në dorë. Ju kujtohet, do ulë çmimin e bukës. A ka rritur e dirama çmimin e bukës, siç pun kisha unë me çmimin e bukës, dhe i ktheja atij që bledhe bukën. Ti i thoshte, ta pagush më lirë, e do hash më shumë bukë. Do me thonë, ky do ta shiste më lirë, do fitohet më shumë, ky do hate më shumë bukë, do pagute më pak, e gjendë do të një i këtë ekuacionën se si është kërë. E gjendot. Kur ne vumë taksën zero, e vumë për para, shumë për para, hyrin fushin janar, edhe unë bëja gjëa gjëza me lalin e me këta tjerë, i thoshe ore, që ky do bëj i premtim, më të fort se kjo, unë nuk e diskutoj, po jam shumë kurios si të ta uli poshtë zeros. E uli, e uli, e një që e thot, do t'ju japë 1.000 euro në mujë që do biznesit vogël. O, oh. Rapushi, rapushi, 1.000 euro në mujë do biznesit vogël. Ti mje votën, unë t'jap 1.000 euro në mujë. Ti një votë, unë 12. 1.000 euro shë. Tani, duhet jesh vërtet, duhet jesh vërtet, një njeri që të harrosh se si e ke hap dyqanin, se si e mban dyqanin, se si lufton për ditë për atë dyqan, që t'ja bosh halal të djathtës gjithë këtët papritura që t'presin rrugës. Se Tirana e ka provu. E ka provu. 4 vjetë loci. Filluan prap gropat, dolën prap plerat, filloi gërhasi qyteti që vraponte, vraponte, vraponte. Tani, shumë njerëz thonë, po mirë, se nuk do kthehet prap mrapa kjo punë, s'do kthehet prap mrapa. Ore do dalin ata të bingo, do hapin bingo, ata janë makina, po thonë. Do vinë ata të drejtorët e policisë që nxirin në përprita
oficerët e policisë që vriteshin dhe i nxirin për prita se lajmëronin për para kriminellet që shkonin forca speciale për t'i kap. Sa funerale kemi bërë këtu, këtu, ke njësia 2. Të oficerëve të policisë kemi shkuar t'i nderojmë atje ke shqupi. Kush i vriste ata? Që gjëndeshin komplet zbuluar për balë kriminellve. I vriste trathia, trathia e kujt? Trathia atyre që janë në ato makinat mrena, që organizojnë autokolonën, që organizojnë fushatat. Duan të kthehen prapë. Aty brënda janë gjithë farë loj hajdutësh, të doganave, të tatimeve. Duan të kthehen prapë. Po si mendoni, ju mendoni që nëse ndodha ajo që s'ka për të ndodhur, por nëse ndodh që ata të kthehen, po do kthehen me kuçe me maç. Se Luli, dhe aty e ka misionin. Dhe aty ka misionin. Luli pastaj i thonë, Gjino, hik të shi. E të dalin ata dy. Dalin dy bishtat e dardës. Saliu me ligen. Saliu me ligen, bashkë me atë zezën e farave që është për pare, që është Monika. Ke një parasysh atë pjesën aty? A, dalin ata pasaj, s'ka më punë, Luli shke. Luli është kugull e kurdisu. Dhëndri për çku, për nuse. Momenti ma i njojë të bësh i dasën, ti për dhëndri, e së të vjenë dhëndri fare, të vinë dy krush. Saliu me liken t'i kesh krush për balë, e kupton? E thonë, erdhëm t'a morim gocën. Ku o dhëndri më? Po fle. Ne duhet vazhdojmë, dhe Tirana është në një test madh karakteri i Tirana, qytetarët e Tiranës. Ka 1001 gjëra që nuk shkojnë në Tiranë. Patjetër se po të shkonin të gjitha, për çfarë duhesh aun këtu? E për çfarë duhej Lali, e për çfarë duhesh ble? Por duke parë se sa shumë gjëra janë bërë dhe sa janë tani që flasim duke u bërë ndërkohë që ne jemi këtu, janë 100 kantiere në punë, të ndërpresësh këtë rrugë, të ndërpresësh ngjitjen për të hapur rrugë marrëzisë që gjithmonë i ka kapur nga poshtë këmbët Shqipërisë dhe shqiptarëve, pikërisht aty kur duhet ndarë të ngjitemi më lart duke i provuar vetes se ne mundemi apo tak rrugën e shkurtër. Nuk e ka popull tjetër, në asnjë gjuhë tjetër, të paktën me sa unë kam kërkuar, nuk e ka shprehjen e popullit shqiptar rruga e shkurtër të nxjerr gjatë. I ka ardhur majtunës popullit shkret dhe e ka nxjerr këtë porosi. Mos i bini shkurt se ju nxjerr gjatë. Nëse gjërat që ne kemi bërë do ishim bërë shumë vite më parë, nëse reformat që ne kemi nisur, do ishim nisur shumë vite më parë, sot do ishim duke bërë biseda të tjera, pa diskutim. Por pikërisht se nuk u bën, duke i rënë shkurt, e duke i rënë shkurt, e duke i rënë shkurt, ne mbetëm larg asaj maje ku është misioni ynë ta ngjisim Shqipërinë. Foli Beni për votuesit e parë. Dhe unë ju them votuesve të parë një gjë shumë thjesht. 99.99% e juaja i keni prindrit të panjohur. I keni prindrit njerëz zakonshëm që me shumë sakrifica ju mbajnë dhe me shumë sakrifica duan që ju të shkoni në universitet. I keni prindrit që nuk kanë mundësi të paguajt. E pra, ne kemi vendosur për ju, themelin e një rrugë ku askush për jush nuk parakalohet dot për të hyrë në universitet, nga djali i një ministri, nga vajza i një politikani, nga fëmijët e një biznesmeni, sepse kush e meriton i pari, hyn i pari. Por t'jeni të bindur, të gjithë ju votues të parë, gjithë, pavarësisht se jeni në familje të majta, djathta, se vota,
vota tjetër kund, përveç se tek 12-ta, është vot kundër vetës, sepse do t'ja u prishin, do t'ja u prishin atë sistem që ka mundësuar që prej kaq vitesh mos kemi më asnjë ankesë për hyrje në universitet, sepse është gjithë sistemi jashtë kontrollit të robit. Asun, asnjë ministër, asnjë deputet, jo, askush nuk e fut dot një nxënës pa merit në një fakultet. Pse? Sepse tjerët e shohin dhe tjerët e din nga sistemi që ju del në telefon që ky nuk është këtu, ga erdi ky, kujtja zuri vendin. Është e pamundur. Të votosh tashi që ta rihapësh rrugën e shkurtër që të nxjerr gjatë, duke qenë fëmia e një prindi që nuk ka akses. Do të thotë ti biesh vetes. Do të thotë ti biesh vetes. Ndërsa të mos votosh, do të thotë bësh i gabim fëminor. Ideja që unë s'po votoj edhe këta të bëjnë çfarë duan, është ideja më idiote. Sepse voton ti, s'voton ti, merresh ti, do t'ja dish ti për politikën. Politika merret me ty gjatë gjithë ditës, sepse janë vendimet e politikës që e përcaktojnë, rrugën e vendit dhe rrugën tënde në sektorin ku ti je. Janë vendimet e politikës që bëjnë që nxënësit e shkollave në Shqipëri ose të shkojnë në shkollë e të mësojnë me librat e Fariballiut e të Barifalliut si të mësonin deri dje, ose të shkojnë në shkollë dhe të mësojnë me librat e Oxfordit, Cambridge-it, Pearson-it, si të mësojnë sot. Janë vendimet e politikës që i hapin universitetet për t'i rrjepur prindrit e për t'ju dhënë fëmijëve diploma falso, diploma pa vlerë, duke i gënyer gjithë me iluzionin se do bëhen gjithë juristë e pastaj ngelen gjithë të pa punë kafeneve. Dhe janë vendimet e politikës që i thonë stop aty universiteteve dhe që hapin rrugë meritës për të shkuar në universitet. Tani, natyrisht, unë nuk jam këtu duke thënë se çdo gjë shkon mirë. Jo. Absolutisht jo, pikërisht se shumë gjëra nuk shkojnë akoma mirë, jemi ne këtu. Pikërisht se shumë gjëra që nuk shkojnë mirë, duhet të rregullohen, duhet votuar 12-ta. Ore, shiko. Ja, se mdole dhe ti këtu. Po. E ti shef Filxham, duket. Ja, shef, e kapa. Më thuj qa tërsi është nënda. Më thuj. Nënda, ose pak nënda. Bravo. E di pse është tërsi nënda. A di pse është tërsi nënda. Se bëhet gjashtë. Dhe pranin nuk e ka gjetë robi. Ulu, Gjan. E mora vesh, pashun që nga larë, kuptova, e shef. Ulu. Edhe ato sytë e bardh drejtoja si dylbi atyre që kruen me patronazhistët. Atyre. Ato sytë e bardh ngulja atyre që kruen me patronazhistët. Që mos guxojnë dalin nga shtëpia. Ashtu. Ullu të shise, kemi kandidatët, tu të shi, ullu. Ullu. Dhe përndaj, Robi, njeri ju, nuk ja gjeti asiherë kësaj pune. Është gjashtë. Tak bëhet nëndë. Të lutëm. Është nëndë, tak bëhet gjashtë, dhe prani, gjashtë e nënda është numri djallit. Ta shi, votove nëndën të vjen gjashta, votove gjashtë të vjen nënda, dhe shkon puna në djallë, kur i thonë muhabetit.
Merreni seriozisht, nuk është lojë. Është serioze. Dhe shifeni. Shifeni gjashtën. Kush e ka? Kush e ka gjashtën? Mona. Kush e ka nëndër? Luli. Rrotullohen ato botë gjashtënon të deli liri me Salihun. Maroj magjia, kaq ishte. Kaq ishte. Të hudhin sirrën edhe mas ne takohemi ke tramvaj i Tiranës. Aty. Ndërkohë që ne sot jemi në një moment kur e ardhmja nuk është më, e ardhmja është afër. Maja nuk është më e padukshme, maja duket, por natyrisht duhet shumë forcë për të gjithur. Dhe kur ju them për ato portat nga qelli e ato portat nga deti, flas për investime që nuk janë parë ndonjëherë këtu, të cilat bëhen sot, nuk bëheshin dot dje. Se dëgjuat atë babaramën që çava pazarit apo. Po pse si bëre këto ti që fillim? Po ku ti bëje? Ku ta sillje këtu kompaninë që ka ndërtuar Dubajin në një vend ku s'kishte semafor? Në një vend ku policët e shkret rrinë në buhut kryqe, hanin fara lule djeli. Edhe i binin gjamit, tak, tak, tak. Kaq për buk, kaq për shefin. Ku ta sillje këtu kompaninë që fillon brenda qershorit kantierin për ta bërë Durrësin portin më të madh turistik në Mesdheut? Kur këtu gjysma pagunte, gjysma s'pagunte energjinë. Kur këtu shifrat e kriminalitetit ishin ukubet. Ukubet se flasin këta për kriminalitetin. 112 vrasje brenda vitit. 112. Në kohën kur ne morëm detyrën. Ku ta sillje këtu? Ku ti sillje këtu investitorët që bëjnë ndryshimin? Ku ta hapje? Si ta hapje? Aeroportin e Kuksit këtu, për ta bërë aeroport ndërkombëtar. Sepse për te gjithave, kur të sillje këtu, ata që investojnë miliarda, duhet ju tregosh, dakord, në deti shumë i bukur, dielli i mrekullueshëm, po këta njerëz që do vinë, ku do shkojnë? Ku do shkojnë? Në cilin qytet do shkojnë? Kur erdhëm ne në krye të detyrës, qytetet ishin parkingje dhe konvikte. Njerëzit shkonin punë, ktheshin në shtëpi, rrinin në shtëpi, nuk dilnin darkë, se s'kishin ku dilshin, kishte vetëm gropa. Dhe sheshet e qytetit ishin parkingje makinash. Si do vinë njerëzit të investojnë? Kush janë ata turistë që do dyndeshin në Shqipëri? Si do dynden tani kur këto projekte të marrin jetë? Dhe prandaj unë them, është koha që sot ne jo ta ndërrojmë, por ta shikojmë që Shqipëria, kampione e Ballkanit në turizëm, është në dorën tonë. Është në dorën tonë. Shqipëria, kampione e Ballkanit në agroturizëm, është në dorën tonë. Shqipëria, kampione e Ballkanit në energji, është në dorën tonë. Një vend i bekuar që ka gjithë këto burime, edhe që kaloi 30 vjet, 25 vjet, duke vjedhë energjinë. E duke hyrë, duke hyrë, duke hyrë në grobë borgjës. Sot është gati të kaloj një nivel tjetër. Me dy parqet e prodhimit në energjisë diellore, njëri që ka filluar në Karavastat, tjetri që fillon së shpejti në spital, me kompaninë e madhe franceze Voltalia, me skavicën që ka qysh në kohën e projektit për
kaskadën e Drinit, që ka mbetur ëndër në sirtar dhe që sot falmarveshës me qeverinë amerikane dhe një kompanije nga më të mëdha të botës do të bëhet realitet. Dhe me skavicën nuk ka më, ka shumë shi, hap derën, dhi dhe ujin, s'ka shi, dil edhe ble me euro si frëngu pulën energjin. Me skavicën, çdo pik uji që bie, grumbullohet aty dhe rri aty. Është rezervuari që balancon gjithë sistemin ton hidroenergjetik. Dhe kur ka shumë shi, uji mblidhet. Kur s'ka dhe është thatësir, uji është aty, dhe kur është aty më shumë siç na duhet, ja u shesin tjerëve. Dhe me tecin e Vlorës që bëhet porta hyrëse e gazit lëngshëm në Shqipëri, që i hap një tjetër perspektivë, një tjetër perspektivë Shqipërisë së 2030-s me gazifikimin që do të uli shumë djeshëm pastaj konsumin atë koston e familjarëve për ngroje. Ne faktikisht hymë në një nivel tjetër. Dhe këto nuk janë që duhet bërë. Këto janë projekte konkrete për cilat po punohet. Këto nuk janë, janë projekte konkrete për cilat po punohet, janë kompanit, janë financimet. Ne sot kemi 400 milion eksporte bujësore. Kishim vetëm 100 milion. Eksportonim, llogaritë, eksportonim gjithë kjo, gjithë ky det, gjithë ky det, eksportonim 18 milion. 18 milion peshk, prodhime deti jashtë shtetit. Sot jemi mbi 100 milion, do shkojmë 200 milion, dhe prodhimet bujësore do t'i qojmë mbi 1 miliard. Sot punohet dyfishi i tokës në bujësi që punohet për para se ne të merim detyrën. Pse? Se gjitha kanalet kulluse ishin lënë në mshirë të fatit, ishin mbush, betë gjithë lumin e gjithë tranzicionit gjatë. E kush e krijuar atë lumë? E krijuan ata që i keni përballë. Se ne flasim për lulin e shkret, po aty është një hata e madhe. Është një hata e madhe se është Saliu me Ilirin që ata kanë hall tjetër, ata kanë hall drejtësisë. Ata kanë hall tjetër ata. Po aty është gjithaj taborri me faqore, me qepe, me çfarë doni tash? Doni të vi prapë era qep, era qoftë në Tiranë. A? Të doni. Votoni atje. Votoni atje dhe do shifë një gjelali, do vi vërdal. E zdo di ku të naloj, do të apsoj si puna ime. Do të apsoj një soj si puna ime, kur erdi e bamen që a boni, gjën e parë që boni, shkoj prish i zogun e zi. Urdo tani. Sepse e thosha atëhere, kjo duhet bërë sot që të përbaloj trafikun, që vjen domosdoshmërisht mbas 10 vjetësh. Shihni. E ajo vepra e madhe që po bëhet tek Shqiponia do të lehtësoj shumë, po prap shihni këto guzisë do. Edhe pse shkoi ta prish atë? Se nuk kanë lidhje këta me qytetin, nuk kanë lidhje me të bukur, nuk kanë lidhje këta thon fasada. Po mi më lul. Me që fasada që ka kotë, po mos e përdor më gjeli, lej flokët pa krefë. Lej pa krefë. Ti gjelin, po. Ti vetlat, po. Ti pudrën, po. Ti oklain, po. Po lej mërë gjitha këto. Lej bëhe si puna ima tëre, ku isha i vogël. Dil haptas. A? Se kuptojnë, nuk e kuptojnë, pazar e ri këtu ishte, po sa afrohet njëri këtu, shi qa është ashti. Këtu duket si, sigur është një treg në Kopenhagen, njësoj. Ja ku është. Dhe është knajsi të vish, edhe sigur s'ke atë për të bletë, ulesh, të rrish. Që të më thonë kjo fasada? Jo po të gjitha gratë mos krifen më, mos venë më buskush, mos... Menë më me veshjen, gjithë burat të lejnë mjekra, të bëjnë gjithë kushurit e mi, si që ishte aji kavajës.
E pas kushurin tim. Grida tha, e ka kushurin tha. E ka kushurin tha, se Grida i shef nga qimet këpun. E ka kushurin tha. Pa atë me mjekër, më shef mu e mjerë, janë kushurin të dy. Po unë jam kushurin me pandin që është tas. S'kam pun me dhe. Këta janë këta. Këta janë këta. I jepet këtyre ndorë. Dhe po i them qytetarëve të Tiranës, gjithëve dhe sidomos atyre që thonë jam i djathun, unë jam i djathë. Çfarë i djathi e bën të mos shat ligat? Rrimri i djathi, djathri. Rri i djath, ha djath, futi dhe raki, kape dhe i qep, se qepa është e mirë, më pëlqen dhe mu. Mor hiqe fare televizorin kur dalun. Nuk do vi të të kërkoj krushi, fare. Jam i martum, përfundimisht, është nda kjo punë. Po të lutem shumë, mos bëj gabim, të shkosh mbas Berihajt, se do qelbet Tirana prap. Do qelbet prap, mërë si që qelb. Kur erdhen këta, sa herë morën Tiranën, qarë bënë, e qelbën. E mushën me plera, e mushën me gropa. Morën të regoni një shkollë, më të regoni, hajtë më qoni dikumën, një shkollë, këtë e bënë këta. Një më një, jo, qindra, si që kemi bërne, një. Kjo shkollë është ndërtuar nga Lulzim Basha dhe Sali Berisha. Një. Se s'po flasë për kopshte. Se kopshte dishin qamet i zi. Do me thënë, sot ka ardita që lista e kërkesave për në kopshte është më e madhe se kapacitetet. Dje nuk i qoshin prindit në kopësh, fëmijës dhe ku t'i qonin në kopësh, ku? Ku t'i qonin në kopësh? Po unë e gjeta kopëshin zoologjik me Luan që ashin karota mërë, zotni. Karota, hani Luanët, karota dhe patate, a kuptoni jo apel? E bon Luanin me fol me vete. Ishte bon Luanin si lepur. E se arroja të drejtoresh, arroja po qatë. O, që kja dhe, ja dhe, ja bin Luanit, që hip Luanit? Që hip Luanit, ja? Ishte një këshu aty, me karota dhe me salat. Ja, Luanit, ja. Si mëre, ja, Luanit, ja. Po, dhe. Po, se këshu ka që situatë e vështirë, ja. E në fillim, ja, ja hoqëm mishin, ja, se ja e pëshim këtyre banorve të zonët, shkretët dhe të varfër. Pas ta, ja, edhe i dhe në buk. I e pëshim buk, ja, ja, ja. Vazhdoj me buk, ja, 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 ja. Luani qift Luani, ishte Luani dhe Luanesha. Luanesha ishte marrone komplet. Kjo tjetër i kësho. Edhe, i këshin ra flokët. Luani që i ka ra flokët, u s'ka pane e. I këshin ra flokët komplet. Ishte kësho me qime. Edhe Luanesha shkretje shifte, kjo i shkretje shifte. Nuk dishin më ku ishin. Ja kështë sjedhë Saliut, Sultani Brunejt, dhurat. Edhe ma i menë në zorën Gajlina Demokratike, demokracia Luanët zbresin Shqipëri. I mori futon atje. I bon lepoj, Luan. Edhe tha, pastaj të një regullë këta. I këshin shtru, ja këshin shtru dhe ka fazi me plaka banjo, Luan. Ata asetë që ndotë se rëshqishin atë si ajo, Pantera Rosa, atje? Edhe kur pa ajo që u shqetsohon, ta po ditë në djelë, ta japin patate. Këta Luanin e bon me fëllë me vete. Ore, si të shqip një vodë, më qërë djathës janë këta, se më shmenin më këta tiron, ore, po qërë të djathën. Komunizmi, po luftojnë komunizmi në koma. Cilin komunizm po luftojnë, më zëmë? Qarë komunizmi po luftojnë? Piramidën e Enverit, po e bëjmë qëndër inovacioni për gjithë vajzat dhe djemë tuaj, më qarë komunizmi luftojnë ju, më? Do vinë vajzat dhe djemë tuaj, më? Do hynë atje, do mësojnë gjunë e kompjuteri, do mësojnë kodimet, do hapin telefonin dhe do hynë të punsohen në tregun e madh online, do marrin 1.000 euro, 2.000, 3.000, si ma zotis tyre. Qfar komunizmi po luftoni ju mërë, qfar? Cilin komunizm? Unë jam i bindur tani më që Partia Demokratike është e malkuar nga Enver Hoxha. Enver Hoxha, malkimi Enver Hoxhës i ka lënë në kurriz Saliun, dhe nuk ngrejnë kokë ata, nuk ngrejnë kokë, janë bërë qesharak, luftojnë komunizmin.
do sjellin demokracin, me ne fitojnë gjithë, votonin për ne, ti, çarkë, pse e shqetësume, ja, unë jam, jam i dashuruar me këtë gocën, po sikur si jemi mirë nga ana financiare, martohu mërë, se do t'japim në lekë për çiftet e reja, 1000 euro në muj, bone i fmi, asë mos e vritë benin fare, unë dave, shpi për të dy, pa problem fare, ti çaketi, pensionist, ja, ja, jepe votën, do t'i rrisim pensionet, po t'i ja, i kam sigurim, do t'i ulim sigurim, ulë sigurim shëgjërore kënej, rritë pensionet anë, si bët kjo, sigurim shëgjërore pakujnë pensionet, ulë prodhimin e qumshit, rritë prodhimin e djathë, lej lopët mos i shqetësop, se ti mjelësh, lej se e bëjmë djathin dryshenë, si e bëjmë, me sapun, edhe japin sapunin për djathë, dhe këtyre ju bët nga fluskat, sigur kanë pi ujë me gaz, Red Bull. Edhe nisen me makina, gjirojnë goma dhe thonë, po vjen ndryshimi, kush ndryshim mërë, cili ndryshim po vjen mërë. Nuk kanë Shqipëri ndryshim për të këthymë brapa. Në 25 prill, Shqiptarët në Shumicë do votojnë 12-ën e pavarësisë. Do votojnë 12-ën e yjeve të Europës, do votojnë 12-ën e lindjes Partisë Socialiste, do votojnë 12-ën e mandatit të tretë, se 7 e 7 bëjnë 22, po 4 e 3 bëjnë 12.